Zemër, me dëgji mali për në ty. Shkojna. Jena tu inçizu. Uh, Veç pak. Okej. Kështu. Përshëndetje gjithëve. Shpresoj që t'ju gjejë mirë, ku të jeni. Ju don Besart Kelmendi, dije kësen. Ha! Jena tu inçizu, jem tu përgatit për në Mars. E, një përgatitje shumë të fortë jena tu bo, ma të fortën. Kështu që jena tu punu jem, okej? Inshallah jeni mirë, ju më zemër. Ha! Po jo, dhe se s'jam i koncentrum, vlo, se që, që të konë shumë pe kom, ma zor ti m'bohet me knu, vlo. Shumë zor bo me knu qët konë. O, s'po di me knu qët konë, o vlo. Mashallah, shumë e vështirë bo. Hajde, Bob, se s'ka deti pa vol. Hajde. Hani që ja, thonë.